Kryetari i komunës Farc Fatbarth Plaku ka reaguar një dit pas pengesave të krijuar nga krye plaku i zonës pranë liçenit të That, i cili ka penguar hapjen e trasesë së rrugës së re me pretendim pronësie të një segmenti të shkurtër ku kalon rruga. Hapet rruga dy krahat, siç e përmend ligji. Jo të hapet vetëm pronë time. Në rast i dieshëm, thonë ishte një segment i cili ishte pezulluar për fat të keq problem del kërë plaku i fshatit, i cili duhet jetë promotor i zhvillimeve të këtyre punve publike, me pretendime noshta absurde çuditshme të lloj të akuzave që për mua nuk përbën në shqetësim, pasi qëllimi im vetëm është hapet traseja të fitohet ky investim kaq madhor dhe mos digjen fondet. Sipas kryekomunarit, nga ana e trenjësive vendore, Farc, Petrel dhe Bashkia Tiran, është fituar një projekt për ndërtimin e një segmenti rrugor prej 14.6 km, i financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me një vlerë prej 10 milion dollar. Me ndërtimin e kësaj rruge, me këto parametra, përfitojnë rreth 15.000 banorë, ndoshta edhe më shumë, zonës Selitës, Saugut, zona e qytetit Saugut Vjetër, fshatrat Picall, Sërmas, fshatrat Mjull Bathore, Lundër. Si pas kryekomunarit, kryeplaku i zonës Dervish Garunja ka pretendime absurde dhe të paargumentuara. Dje çuditshëm parsa letra që i tunë dhe para kamerave që unë jam i bindur që nuk kanë lidhje me atë, se ne kemi bërë njoftimin zyrtar, ligjor, që në qëfë se ke pretendime për pronsin, ti dërzoj, të fillojnë procedurën e shpronsimit. Rruga e re, Stërmas, Picall, Sauk, Garunj, Tek, pritet të përfundoj brënda muaj qeshorë.